Po mbetet për të parë tashmë se si do përkthehet në vota. Si do përkthehet në vota ajo që do ketë VMRO-ja dhe vota që do ketë koalicioni Vlen, padyshim do shihet edhe vota që do ketë koalicioni Front Evropian më pas për të parë se gjithë makinacionet e mundshme, çfarë mund ndodhë, të gjitha kombinimet janë të shumtë, më saktë janë dy kombinime janë vetëm, do kemi ose edhe tre mund të ketë, por nuk besoj të ky i fundit. Mund të jetë VMRO-ja me Vlen, VMRO-ja me Frontin Evropian dhe ajo që unë nuk e besoj më shumë është VMRO-ja me LSDM që është thuajse e pamundur si koalicion për të arritur, sepse duhet padyshim numrat edhe të shqiptarëve në këtë qeveri, e cila në rastin se do jetë Vlen me këto shifra, Vlen VMRO mund të jetë një qeveri që mund ta ketë mbi 61 vota, por do të jetë e brisht për të kaluar dhe ligje, cilat mund të duan dhe më tej. Gjithmonë duke referuar rezultateve aktuale pa parë edhe ka dhe 30%, 40% kutive të muruara për të parë se si do jetë ndarje mandateve që do të jetë diku rreth mesnatës, do kemi nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve një ide të qartë se si do të jetë ndarja e mandateve. Pra këto vota të marrat për kthyer në mandate. Po e në fakt nëse mund të jetë një koalicion i VMRO-s me Vlenin, janë katër udhëheqës aty, me kë do të negocojë Mickovski? Kush do negocioj me Mickovski? Taravari. Taravari. Okej, do t'ia lën. Taravari. Ai është takuar me Taravarin është takuar. Jo, nuk do ta lën atij, nuk besoj. Besoj që gjithë nëse do arrim atë pikë, të gjithë do duhet të dakordsohen me njëri tjetrin, se ndonjëherë edhe shqiptarët, si shihemi ne shqiptarët që asnjëherë s'e gjejmë gjuhën e përbashkët, kështu që çfarë nuk duhet presim. Por tash është një pyetje më shumë se 1 milion dollarësh që kërla, se çfarë do të ndodh nesër, sepse nesër fillon realisht betejë e vërtet, sot mbyllet numërimi, janë qarta mandatet që do marrë secila parti, secili koalicion dhe më pas do të nisin kalkulimet për qeverinë e ardhshme, bisedimet në publike, por edhe nën rrogoz, për mos thënë underground, mes të gjithë palëve. Okej, të falenderoj, Thimi. Zoti Osmani thatë që kalkulimet janë qarta, po do shkoj dhe te Furkani. Fillimisht, falenderit, Thimi, shumë. Dhe punë të mbarë. Furkan, si është atmosfera në Shkup, se tjetër atmosfera aty në krahasim me Tetovën? Ja, në fakt, sa po përfunduam preskonferencën në Vleni, në Shkup, ku shpallëm fitore në Qajer, një përmbyshje të rezultatit për raundit të parë të zgjedhjeve presidenciale dhe ato me një dallim të dukshëm fitore që është e rëndësishme për Vlenin, për shkak se prej Qajerit, prej kësaj komune vinë shumë dy funksionarë, faktikisht më të lartë të BDI-s, thërën preskonferencë këtu në Tetovë. Po festojtë në Tetovë, në pjesën tjetër ku nuk është shtabi i BDI-s, po feston Vlenë në Tetovë, kanë arritur ta fitojnë edhe Tetovën. Në zonën nëmër 6, zona cila prodhon më shumë deputet shqiptar, Front Evropian po udhëheq, por me një dallim të vogël. Me shumë gjasa, Vlenë nuk do arritë të fitojnë në Gostivar, edhe pse ka pushtet lokal, por Front Evropian udhëheq nga BDI, dallimin më të madh do ta bëjnë në njësi 5 zgjedhore ku ka një rezultat 19.000 vota në krahasim me ato 7.300 që i ka koalicioni Vlen. Në njësinë e parë zgjedhore gjithashtu po udhëheq koalicioni opozitar, nuk e dia do jetë opozitar pas këtyre rezultateve. Ndjekos është edhe në zonën e dytë zgjedhore ka një përsi Front Evropian. Sa i përket kampit politik Maqedonas nuk është diskutabile. Dëgjova Thimin se fa janë numruar diku 65% të vend votimeve, mendoj që kjo shifër ka shkuar tani më mbi 85-90%. Mbi 85%. Dallimi VMRO-s dhe LSDM-s do jetë mbi 200.000 vota më shumë gjasa, nuk ka dilema as për presidentën Gordana Silenos. Për presidentën jo. E drejtë. Mirë, Furkan, të falenderoj shumë për raportimin.